Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Çdo gjë është ashtu siç duket nga sheshi Skënderbeu, ndërkohë jashtë vazhdon jeta, ndërkohë që ne jemi në një bubble të vogël të pakohë. Në të cilën flasim për krijesa mitike që ekziston në kokën e Lorenit. Unë nuk e di si e keni planin ju, po unë s'po du me ikë prej këtu. Bada edhe unë me thënë drejtën kisha vazhdu deri nesër, duke folë për shumë gjëra shumë interesante që ti më the gjatë kohës së pauzës. Se të kjo është interesante. Në më thënë nga njëri njërës të ti thonë gjërat interesante, ti thonë në atë kohë në pauzës. Ti thua, okej, mund më sa harxhosh të dhe më gjithë entuziasmin dhe energjinë, për me thënë tani, po me thua e kur ti jemi on record, sepse dhe të tjere duhet të digjojnë. Po më thua e që ne ishim duke folë për një temë të ndjeshme, që ishte diçka që mos më kishte marrë kur mend, edhe unë sot mora vesh diçka të re, që ishte pikërisht fakti që më pak në një farë mënyrë diskriminim gjinor ka në Shqipëri sesa çka jashtë. Po më tregoi rastin e një shoqes tate. Po, në Barcelonë. Mikja jame më ka treguar për një rast që ajo kishte për të performuar dhe performoi dhe në një moment të caktuar ajo pyetet nëse do hiqte bluzën apo do vazhdonte të performonte ashtu. Dhe për shembull kjo është një gjë që në Shqipëri për shembull nuk ekziston, s'ka për të ndonjë herë. Domethënë unë kam atë siguri te skena jone dhe te promotor atë organizator që ne kena të bëjmë që nuk ekzistojnë gjëra të tilla domethënë. Po. Që domethënë jo vetëm që nuk mundet më ndonjë, po në rastin që një cenim so më i vogël që mund t'i bëhet një vajzë në skenë, unë jam e sigurt që do ishin një grup i mall çunash që do hyqin me sulmu direkt, sepse ne kshu e kena ndërtu situatën, e kena ndërtu me shumë transparencë dhe me shumë drejtësi, edhe ka arrit në përfundimin që ne sot jena ton shumë të lidhur njëri me tjetrin drejt kësaj. Edhe kjo është e bukur, e kupton që në një farë mënyrë nuk përdoret ai që është seksualizimi për ta shit muzikën, po që është muzika e mirë, apo jo? Po, patjetër. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.